qashi. Klima ujore nuk do të jetë shumë e përshtatshme për një ambient të qetë në çift. Beqarët të ndikuar te masën nga hëna do të jenë sharmantë dhe joshës. Sektori i financave do stabilizohet te masa, kështu që mund të bëni edhe investime. Demi, mos kërkoni më shumë pavarësi nga sa duhet sot ju të dashuruarit, sepse atëherë kur nuk do e prisni, situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Beqarët do fillojnë lidhja fatgjata të cilat do e ndryshojnë jetën njëre për gjithmonë. Financa duhet i keni gjithkohës nën kontroll që gjendja të mbetet e qëndrueshme. Binjakët, ata që janë në një lidhje ose janë të martuar kanë për të kaluar një ditë fantastike sot. Beqarët do kërkojnë më kot një lidhje të qëndrueshme. Në planin financiar, bëjini me kujdes llogaritë dhe gjendja ka për të mbetur gjithkohës e qëndrueshme. Gaforia, Venusi do të jetë i pozicionuar më së miri në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Beqarët do të jenë në humor të mirë dhe do i pranojnë të gjitha ftesat që do ju bëhen. Financat do fillojnë të përmirësohen, pasi ju do dini si të luftoni për të arritur atë që doni. Luani, ka mundësi të mbylleni në vetvete sot ju të dashuruarit dhe nuk do ja shprehni aq sa duhet ndjenjat partnerit. Beqarët me shumë gjasa do takojnë një person që do i përshtatet në çdo pikë dhe do i bëjë t'jura zemra fort. Në planin financiar duhet të tregoheni sa më të matur. Virgjëresha, do jeni shumë të drejtë për drejtë sot ju të dashuruarit dhe do ja bëni partnerit disa kritika që më parë nuk keni mundur dot. Beqarët do ndjenë gati për t'ja shprehur ndjenjat atij që kanë kohë që e pëlqejnë dhe jeta shumë shpejt do t'ju ndryshojë. Buxhetin do dini si ta menaxhoni në çdo moment dhe gjendja ka për të mbetur e kënaqshme. Peshorja, jeta juaj në çift nuk do të ketë asnjë lloj problemi sot. Beqarët do mundohen gjithkohës, por nuk do arrin dot të bëjnë për vete atë që pëlqejnë. Me financa duhet të merreni më shumë. Akrepi, dialogu, bashkëpunimi dhe mirëkuptimi do mbizotrojnë gjatë gjithkohës në jetën tuaj në çift. Beqarët do kenë më shumë fat se kur dhe do i gjejnë princin e tyre të kaltër. Në planin financiar do keni mbështetjen e planetëve dhe gjendja do të vazhdojë të mbetet gjatë gjithkohës e mirë. Shigjetari, çiftet do ndjehen mirë ashtu si janë dhe nuk do preferojnë të bëjnë asnjë lloj ndryshimi. Beqarët do jenë me shumë fat në dashuri dhe do mundin të takojnë personin për të cilën kanë thurur kaq shumë ëndra. Nga financa do të jeni mirë. Britsjapi, sot do të keni më shumë nevojë se kur për qetësi dhe dashuri. Beqarët kanë për të pasur një ditë fantastike. Buxheti do varet nga mënyra se si ju do i menaxhoni të ardhurat. Ujori, shfrytëzojeni sa të mundni ditën e sotme ju të dashruarit dhe bëni çfarë që duket e arsyeshme. Beqarët nuk do duan të fillojnë një lidhje sepse do mendojnë sikur do humbasin lirinë dhe pavarësinë. Plutoni do të ketë ndikim pozitiv tek financat. Peshqit, hëna do t'ju bëjë më pasionant sot ju të dashruarve. Beqarët nuk do preferojnë të fillojnë një lidhje sot dhe do i refuzojnë të gjitha ftesat që do ju bëhen. Në planin financiar duhet të dyfishoni maturinë dhe për çdo shpenzim duhet i bëni llogaritë mirë. Thank you.